Zoti Dule, në fakt nuk ju kemi parë shumë aktiv në reagimet përsa i përket zhvillimeve të fundit, ndryshimeve kushtetuese që u miratuan në Komisionin e Ligjeve, por është interesante të kuptojmë se çfarë mendojnë aleatët për ndryshimet kushtetuese lidhur me pikërisht të koalicionet parazgjedhore që duket se bien si mundësi me hapjen e listave. E rëndësishme është që ajo që thuhet të ketë kuptim edhe vlerë. Dhe jo thjesht retorik politik. Më 5 qershor, forcat kryesore politike të vendit të përfaqësuara në Këshillin Politik me mbështetjen si asnjëherë tjetër të faktorit ndërkombëtar konkluduan në një marrëveshje. Çdo gjë tjetër nuk ka as përmbajtje dhe as kuptim dhe nuk ja vlen as edhe për të komentuar. Zgjidhja është një e vetme dhe e dhënë. Duhet pranuar dhe respektuar prej të gjithëve. Po, por a janë aleatët kënaqur nga marrëveshja 5 qershorit që duhet thënë se mori parasysh kërkesat e dy partive të mëdha opozitare jashtë parlamentit, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, por sa të kënaqur janë aleatët? Politika është arti i sëmundurës dhe kuadri i zhvillimeve politike në vend aktualisht pranon ndryshime në kuadrin ligjor për zhvillimin e zgjedhjeve të ardhshme, aq sa u mishëruan në atë marrëveshje. Rjedhimisht, të gjithë duhet të jemi të sinqertë dhe të vetëdijshëm dhe të jemi po kaq të hapur edhe me opinionin publik. Ajo që u arrit ka vlerë vetëm për procesin e ardhshëm zgjedhor, atë të vitit 2021, në mos ardhë gjatë vitit 2020. Rjedhimisht, pas zhvillimit të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, duhet të jemi të gjithë të përgatitur, që në fillim të sesionit të ardhshëm parlamentar, për një reformë rënjësore zgjedhore, e cila do të nxjerrë përfundimisht vendin ton nga harta e vendeve me zgjedhje problematik. Dhe aty duhet parë edhe mundësia për një rishikim kushtetues. Po të gjitha këto bëhen vetëm kur ka një para përgatitje serioze, kur ka ko të mjaftushme politike dhe mbi të gjitha jo në kushtet e një polarizimi të jetës politike të vendit si që ndodh para balafakimeve elektorale. Në fakt për të kuptuar drejt, nga sesioni i ri parlamentar në ndanë vetëm në një muaj, pse këto ndryshimet të mos bëhen pikërisht në fund të sesionit të 2000, le të themi, të këti sesioni parlamentar dhe të bëhen në fillim të sesionit të ardhshëm, parashikoni zgjedhje të parakohshme të përgjithshme për këtë gjë? Pse duhet bërë këto ndryshime kur në fakt debati për listat e hapura ka kohë që ndodh? Bëhet fjalë jo për sesionin, ishte një lapsus, po për legjislaturën e ardhshme parlamentare, pra që pas zhvillimit të zgjedhjeve parlamentare, që nuk duhet përjetështuar mundësia se mund të jenë edhe të parakohshme, mund të jetë prill-maji i vitit të ardhshëm, por mund të jetë edhe tetori i këtij viti, ndaj dhe të gjithë jemi të gatshëm edhe për një eventualitet të tillë. Pra, parlamenti i ardhshëm, për të qenë më i qartë, duhet që të marri seriozisht që në sesionin e parë reformën zgjedhore. Ndërkohë keni patur një komunikim me zotin Basha, ju kemi parë pak të distancuar në fakt nga ky fundit, keni patur komunikime me të dhe pikërisht për çështjen e ndryshimeve kushtetuese dhe a mund të le themi a përjashtoni mundësinë apo e parashikoni atë të garoni edhe në listat e Partisë Demokratike? Komunikimi është i vazhdueshëm dhe harmonizimi i qëndrimeve është po i tillë. Juve keni parë se opozita e bashkuar nxjerr në vazhdimsi deklaratat e përbashkëta. Formula e bashkëpunimit mbetet e hapur. Do të gjendet mënyra më e mirë për maksimalizimin e votës. Por ajo që të gjithë preferojmë është të mos përsëritet 2017, ku duke shkelur kushtetut edhe kod zgjedhor, nuk patën mundësi të gjitha forcat politike midis të cilëve edhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut për të kandiduar dhe rivalizuar me siglën e vet. Pra, dëshirojmë kushte optimale për të garuar me siglën ton dhe për të prezantuar alternativën ton politike. A i keni vendosur kushte zotit Basha, zotit Dule, ju si aleat, në fakt për të mos përsëritur, le të themi kështu, edhe atë që ju e quajtët një gabim, pra 2017-ën, ndërkohë që nga ana tjetër, a do të dilni me një vendim të përbashkët për
për të, le themi, për të kundërshtuar këto ndryshime kushtetuese? Çfarë do të ndodhë nëse ta zëm do të miratohen në seancën e fundit të këtij sesioni parlamentar? Nëse këto ndryshime do të miratohen, çfarë do të bëjë opozita? Së pari, në këshillin politik, përfaqësuesit nuk ishin të Partisë Demokratike dhe Televizje Socialiste për Integrim. Si zoti Bylyk Bash, ashtu edhe zoti Vasili, ishin përfaqësues të opozitës së bashkuar. Dhe përjedhoi produkti i asaj marrëveshjeje përfaqëson edhe qëndrimet tonë. Në lidhje me ndryshimet kushtetuese, besoj se nuk duhet marrë ky debat as seriozisht, sepse bëhet fjalë për një aventurë. Për një aventurë, kostoja e së cilës do të jetë shumë e lartë dhe që do t'i faturohet fatkeqësisht vendit. Juve dëgjoni gjithë ditët e fundit se bien këmbana të rënda dhe të trishtueshme nga shumë faktor ndërkombëtar. Dhe mirë ai që bën sikur si dëgjon apo si dëgjon qartë. Sa më shumë që pretendon një gjë të tillë, aq më të mëdha do të jenë përgjegjësitë edhe në nivel individual nesër. Shqipëria është tashmë në një rrugë pa kthim. Është rruga e integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe në Bashkimin Evropian vallja hidhet sipas ritmit të sazeve europiane. E kuptoj, këto janë qëndrime politike që në fakt janë të pritshme edhe nga ana e opozitës, por konkretisht zoti Dule, çfarë mendoni se duhet bërë nëse këto ndryshime miratohen? Ilaçi do të bëj opozita. Ilaçi i marrëzisë edhe në politik është gjithmonë i diskutueshëm. Dhe marrëzia e dim fort mirë se nuk ka kufi. Së pari shpresojmë se dikush do të ketë racionalitetin në radhët e majorancës për të thëritur fort se duhet qëndruar mirë dhe duhet qëndruar sipas rregullave dhe parimeve, sipas asaj që nuk rreshtin së na e thëni partnerët tanë ndërkombëtar. Nëse dikush ndjek rrugën e marrëzisë, natyrisht që nuk kemi për ta ndjekur nga pas. Nga ana tjetër, në fakt ka patur një thirrje edhe nga presidenti Meta që opozita duhet të ruaj qetësinë. Si shihni qëndrimet e vetë presidentit Meta dhe a mendoni se ky i fundit duhet të marrë veprime konkrete për të ndaluar ndryshimet kushtetuese? Brenda kuadrit të kompetencave të veta, besoj se presidenti është duke vepruar me shumë maturi. Opozita e sotme natyrisht që demonstron një virtyt të rallë për aktivitetet opozitare, është shumë e përmbajtur, shumë më konstruktive se ata që ex officio duhet të jenë më konstruktiv dhe më serioz, që zakonisht janë qeverit. Rrjedhimisht, ne nuk kemi për të ndjekur majorancën dhe kryeministin në asnjë aventurë dhe në asnjë marrëzi. Do të jemi deri në fund institucional me gjakftotësi strategjike për t'i dhënë vendit jo vetëm zgjedhje të lira dhe të ndershme, por edhe një qeveri e cila përfundimisht do të filloj gradualisht të jap zgjidhje sfidave 30 vjeçare të realitetit që i jeton dhe i përjeton shoqëria dhe qytetarët. Nga ana tjetër, a keni nisur edhe ju si parti, le të themi kështu, fushatën elektorale për zgjedhjet e ardhshme, dhe sa e vështirë është të bësh fushat pas viteve të tëra në opozitë? Partitë opozitare, për nga vetë kërkesat e tyre dhe agenda, që prej mbi një viti janë jashtë parlamentit dhe kemi kërkuar sistematikisht zhvillimin e zgjedhjeve të parakoshme, kjo presupozon dhe është një fakt se që prej ati momenti kemi qenë të gatshëm, si për nga ana programore, ashtu edhe nga ana e kandidaturave, si për zgjedhjet parlamentare, ashtu edhe për zgjedhjet për pushtetin vendor. Nuk bën përjashtim edhe Partia Bashkimi për të drejtat e njeriu, e cila është e gatshme në çdo moment për ballafaqimin elektoral. Ndërkohë, cilat janë përgatitjet, le të themi, konkrete në bazë? Keni nisur takime në bazë, si po priten? A keni edhe ju një proces ristrukturimi brenda partisë suaj, ashtu sikur se kemi parë në dy forcat më të mëdha opozitare, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike? Javën e kaluar kishim një aktiv që për shkak të pandemisë ishte me pjesëmarrje të reduktuar, me një pjesëmarrje të kufizuar, por përfaqësuese të gjitha qarqeve, pikërisht me këtë objektiv. Si në qendër, ashtu edhe në strukturat lokale, është duke u punuar me idenë se zgjedhjet mund të jenë nesër.
Kjo është fryma ambizotëruse dhe besojmë se kjo do të na krijojë mundësit për një rezultat më pozitiv se sa në ballafaqimet e shkuara zgjedhore. Faleminderit.